Po, është një periudhë gjatë që nuk kam qenë si titullore të Vllaznia, për shkak dëmtimeve të një pasnjëshme që kam pas. Besoj që periudha e vështirë për mua ka mbaru dhe tash thjesht du të bëj sa më shumë ndeshje që të kthehem në formën time më të mirë. Si u ndjehet sot për këtë fushën e mbjellë pas shumë kohësh, besoj ju ka munguar shumë. Normalisht që po, është një sakrificë jam e vazhdueshme që kam bërë për mu kthy, për me luajtur si titullore dhe mu kanë këtu që jam me një mus kuadrën drejt objektivit. Edhe normalisht është një emocion i jashtëzakonshëm që kam dashur gjithmonë me kthy në suksese të Vllaznis edhe me një mu shoqe fëmia drejt objektivit. Arbiona, 3 vite me shumë vujtje, ke menduar të heqen do të? Mujt të them që kam qenë limitet e mija për me elon, po kam pas, për fatë mirë, kam pas njerës cilë më kanë mështetë shumë, tu fillu prej trenerit kombëtarës Amir Grima, cili ka pas një mështetit jashtëzakonshme për mu, stafi i Vllaznis, gjithashtu, kam pas respekt edhe më kanë mështetë jashtëzakonisht shumë, që unë mos me elon edhe falë besimi ty në ndaj me e unë sot jam këtu ku jam. Fitoria sotme e letë për bo Gramshin? Po, është një ndeshje shumë e letë që dhe për neve është pak e bezdishme, por për mu janë lojë të aman të mira që mu këthy gradualisht në formën të më të mirë. Po për ekipin është pak e bezdishme një kampionati letë, por posunojmë që të marim titullin fund me Final Four dhe të jemi kampion si gjdo vitë. Pas shumë javësh në Baraspesh me Tiranën, sot Vllaznia ka marrë kryesimin e kampionatit. Jini i kënaqur? Ajo ka qenë vështirësisht java javës, ajo pjesë dihet që Vllaznia, jo që them unë, por e meriton kryesimin e kampionatit, falë punës tonë që bëjmë vazhdueshme. Mund ndodhi gjithçka, por të rinë deri në fund në krye tabelës është një diçka e paarritshme, njerë për njerë, me angazhimin e Vllaznisë. Një Vllazni pa me Gidoqe, por me Arbiona Bajraktarin dhe me lojtarët e tjera. Objektivi nuk ndryshon. Normalisht, Vllaznia ka pas gjithmonë një grup lojtarë shumë të mirë, edhe këta e dëshmojmë edhe si vjetë që fryma e ekipit edhe është boshti i ekipit që prej vitesh është që e monë skuadrën gjithmonë e ngrenë drejt objektivit edhe ka lojtarë shumë të mirë këtu. Me Igi normalisht i urojmë shumë sukses atje, është një munges për ne, por që ne do të vazhdojmë të jemi përsëri kampion me lojtarë tjera të reja cilat janë të arritë shumë suksese këtu. Me që jemi tek me Didoqi, pasuse saj është e Fortesa Berisha, e cila duket se po e bën mjaft mirë punën e saj. Po, e ka njësë shumë mirë, jam shumë e lumtur për to edhe uroj që të jetë në grupin tonë si lojtare kryesore të Vllaznia. Faleminderit.